Temperaturat e ullët e janarit ja bëjnë edhe më të vështirë jetesën 6 vajzave të vogla dhe nënës e tyre, Nurie Poçit. Ata jetojnë në një banesë me qira në qytetin e Kuksit, në kushte shumë të vështira dhe pa ushqim. Nurie Poçi thot se jetesa me 19.000 lek në muaj, të cilat i përfiton nga një pension, dhe ndihma sociale është shumë e vështirë. Ajo thot se 13.000 lek i përdor vetëm për të paguar qiranë e shtëpisë dhe energjinë elektrike. Ndërsa në këtë kohë i ka marrë lëndët durësore me lek borx për të ngrohur sadopak ambientin e kësaj ngrehine, për të cilin paguan një qira të konsiderueshme në raport me kushtet që ajo ofron. Poçi thot se fëmijët herë flenë të ngrënë e herë të pangrënë pasi varfëria dhe skamja janë ulur këmbëkryq në vatrën e kësaj familje. Gruaja i bën apel instancave shtetërore që ta ndihmojnë sadopak me një banesë provizore, pasi nuk ka mundësi për të paguar qiranë. Po jetoj me një pension, që të morëm 100.000 lek, pensionat e lëm qëro. 92.000 lek morën në dinu kominke, dhe ato në drejta e uje, sene. Të mdit vështira, po. Ka qenë temperaturë të ujtë shumë, si ke përbalu ty? Po që është me zarë, me dronë. Kuj ke morë të utat, ka një më kusha? Shto bërgjë, ma shumë, vloznit ka pak. Po ta shokur kënë nga shtetit, ta që një muje pak. Ta do pak më një mund, bolla. Konkretisht, me që do me një mund ty? Po me ndime në sen për shpija, po dhe me qëra së rrit, s'kam mundësi më nëtë. Gjashtë vajzat të cilat jetojnë vetëm me nënën, pasi babai ka ndruar jetë para disa kohësh, nuk shkojnë në shkollë, pasi nuk kanë mundësi ekonomike për të blerë librat dhe mjetet shkollore. Vogluçet rrëfejnë se si ndihen kur shohin bashkëmoshatarët e tyre që shkojnë në shkollë në një kohë që kjo gjë për ta është luks. Ftohta, ke ftohtë? Po. Po pse nuk i vish? S'kena. A i në shkollë? Ja. Pse s'shkojnë në shkollë? S'kena mundësit. Qa s'kena mundësit? S'keni libra, s'keni... S'kena as libra, s'kena. A i shef shëtë tua se shkojnë në shkollë? Si të vjenë ty? Si duke ty? Këq. A i në shkollë të gjeq? Ja, ose s'kam libra. Në këto ditë të ftohta, shtatë femrat e familjes Poçi në Kukës nuk kanë mundësi tjetër veç se të shpresojnë të humaniteti i pushtetit vendor.